Fat Lumi, 16 vjeç nga Prishtina, kundër Tomasit, 31 vjeç nga Roma. Fat Lumi është ndër më të vëzhgjit e këtij edicioni, por me një pasion të çmendur për muzikën. Fat Lumi ka një z që un realisht e dashuroj. Po ata emocionet dhe emocionet ndikuan shumë negativisht. Por pasi këtë besa, isha shumë emocionuar dhe të në kohën isha vetëm duke shiku ata dhe me plët dashuri. Tomas ka pas shpatullave shumë eksperienca dhe prap emocionohet si në ditën e parë. E mentire. Il giorno della blind audition è stato molto particolare perché era la mia prima audizione qui in Albania, la prima volta che cantavo davanti a un pubblico albanese e non avevo pubblico perché avevo una tenda. Tomas është një këngëtar potent, është një këngëtar që duket që ka experience sepse ditë përdori mirë edhe hilet e vogla të këngëtarit. E përsia e tij është veçanërisht në notat e larta që ai ka të sigurta dhe potente. Mendoj se pika e tij më e dobët, nëse do duhet ta thonim, është pjesa emocionale, pjesa e strofave, pjesa e ngrohtë e interpretimit të një këngë. Ajo vjen tek ai pak më e shpejtë sesa që vin momentet potente, sepse ai natyralisht është i prirur, është person dinamik që ka atë prirje për këtë pjesë. Fat Lumi dhe Tomas. Tomas. Ho saputo che farò la battaglia con Fat Lumi. Il Justin Bieber. Ne kemi zgjedhur një këngë që të paktën unë e kam shumë për zemër, besoj dhe Genti, Mercy nga Shawn Mendes. Consuming all the air inside my lungs, ripping all the skin from off my bones. Pse, jesin gjumë, jepi pak emocion, të lutë. Spero che vada bene, ce la sto mettendo tutta perché voglio vincere questa battaglia e voglio arrivare fino alla fine. Duajti me Tomasin është një duet shumë i vështirë. Aja që më fiksa më shumë tek Tomasi është përvoja që ai ka. Ka përvoj shumë vjeqare, se ka fillu që nga moshat 18 vjeqare dhe kjo për mu është era parë që vi me një kompeticion kaq të madhe. Tomas ka dhe një album. Non sono raccomandato. Certo che non sei, guarda un po'. Dirci qualcosa. Tomas, parlaci un po', com'è andato questo photoshooting? Questo photoshooting? Questo sta, in Italia si dice quando uno spende tutto rimani mutande, no? Ah, sì. Ok, in questo caso io sono rimasto solo con la chitarra perché ho fatto tutto da solo. Would you please have mercy, mercy. Fat Lumi, të lutem mos lejo që emocionet të shkatrojnë performancën tënde. Çliroje veten, përjetoje këngën. Këtë këngë e ke kënduar pafundësisht, e këndon shumë bukur, tillin e zëre ke shumë bukur, përshtatet shumë, thjesht këndo këngën dhe qëndro brenda saj, mos u merr me detajet e tjera që mund të shpërqendrojnë. Tomazo ishte shumë mirë. Ishte shumë sigurt, ndoshta sugjerimi im është vetëm që pjesa e parë e këngës, që është strofa, të kesh pak më shumë emocion. Shpresoj të fitoj më i miri, si gjithmonë. Por mendoj se këtë fazë da kalë, nuk e di. Però gli ho augurato di diventare il cantante più famoso del mondo, il miglior cantante del Kosovo, lui è del Kosovo, no? Però questa battaglia la voglio vincere io perché ci ho messo tanto per arrivare fino qui e voglio farcela a tutti i costi. Ok, Diema, ja ku jemi tani është betejë, ju lutem shumë fokus. Grind, dinamik, shijoje një skenën, ky është momenti juaj, mos harroni, ju lutem gjithë çka ju kam thënë, kujdes momentin, emocion, suksese shumë. Fansat e The Voice, për video të tjera, klikoni këtu. Gjithashtu na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale dhe në faqen zyrtare të The Voice, pictopvisionchannel.tv.